Gjata Basavdi. Faleminderit që e pranova intervistën Basavdi. Faleminderit edhe që më keni ofruar mundësinë. E thash edhe në prezantim magjistri i historisë, profesor, por ajo që më bënë shumë përshtypje është disa pakënaqësi tuat që i ke dhënë me një intervistë. Po normalisht. Ndaj i qeverisë, qeverisë aktuale. Unë jam një veprimtar bukur i vjetër, veçanërisht për vitin 1989. Dhe këmë përcil situatën dhe zhvillimin e ngjarje politike qysh nga ngjarje të vitit 1989 apo demonstratat të vitit 1989 dhe kështu të gjithë kjo angazhimi imi edhe pse nuk kam qenë profesionalist politikan apo diplomat me gjithatë kam kriju një përvojë politike sepse jem takuar me grupe, me parti politike, me pushtetin e mëparshëm, me komitetin, me lidhjen komuniste, me UDBën, me sigurimin, me shtetin e Serbisë, me shtetin e Jugosllavisë, me gjykatat e Kosovës, me gjykatë shqiptar, me gjykatët e tashëm shqiptar, me atëhershëm shqiptar, me jurisprudencën e Serbisë. Kështu që të gjitha këto me një angazhim edhe një përcjellje të vazhdueshme e kom kriju konceptin edhe mendimin tim për problemin edhe qështjen e problemit të Kosovës. Po pse gjithatë u pakënaqësi ndaj Donika Gërvoldës, ministrës të jashtme, ose ndaj prezidentës Vjosa Osmani? Unë nuk kam asnjë pakënaqësi ndaj personalitet, apo njerëzve, apo qytetarëve individualisht, edhe privatisht. Unë kam pakënaqësi me deklaratat e personaliteteve politike. Unë kam pakënaqësi me njerëzit të cilët janë votuar dhe kanë marrë votën e popullit. Unë kam pakënaqësi me ata të cilët mundohen mu dëshmu me vepru e mu balasit si madhë dretarët dëmëtarë të cilët s'kanë dhonë asgjë për Kosovët. Unë kam pakënaqësi me të gjitha ta njerëz të cilët mundohen me shfrizu situatën edhe pozitën e fështirë të popullit shqiptarë edhe për me unë gjirë si adhëtarë, si veprimtarë dhe si shpëtëntarë të kumbit. Asë kusht nuk është mbi popullin. Populli është ai që mundet me shliru Kosovën. Nuk mundet asë kryeministri, s'mundet asë kryeministri, asë presidente, asë ministrat, asë shefa të udhëves, asë shefa të milicis, asë policis, sepse pa popullin s'ka asgjë. Me gjithatë, popullin momente transishme, nga një herë është i hutumë, nga një herë bon nga bime fatale, sepse vëtën dhe jep njerëzve të cilët nuk kanë merit. Me një fjallë, jep njerëzve të cilët nuk kanë vepru asë gjo, po kanë mashtru edhe kanë premtu shumë. E premtimet e mëha, edhe aty ku është vote e mëha, aty është ku numri i votës mëha, aty është edhe gabime shumë i mëha. Kjo është mendimi e. Unë e pasherë, gjashtherë, këmë qenë kandidat për DPD-t. A di pse kur jam më i kënaqshëm? Unë jam më i kënaqshëm kur më shumë ti marr 10 vota. Unë jam më i kënaqshëm më shumë ti kur i marr 100 vota. Hajde, hajde 200-300 vota. Sepse e di që publiku i Kosovës, po edhe politikanët e Kosovës, edhe udhëheqësit e Kosovës, nuk janë as diplomat, nuk janë as politikan, nuk janë as profesionalista, për shkak të asaj se s'kan pas as ku mësohen, as ku punojnë, as ku ta kuptojnë politikën globale, ndërkombëtare dhe kombëtare dhe gjitha këtu.